Se sa ka qenë nga bartësit e institucioneve të Republikës Kosovës. Ata janë njerës të këti vendi. Dhe për shumë prej tyre... Dëshoj që prezidenti Osmani kam... nuk i trajton si të tilë, në farë mënyre. Pas edhe akuza ju ishte se edhe këta janë qytetarë të Kosovës. Unë nuk mund të lexoj mendjen e askuj. Unë i shoh dhe i lexoj veprimet. Kishte një heshtje totale. Ne me një shpejtësi maramendze reagojmë për zhvillimet nga Ukraina në Korejt, Veriut, në Amerikë Latine, ndërkohë që kishte një indiferencë, një heshtje të pakuptueshme lidhur me gjendje në disa komunat Republikës Kosovës. Ata qytetarë shumë prej tyre, cilët i kam takuar ditëve të fundit, kjo është hera e dytë që humbin gjithçka. Njëherë i kanë humbur gjatë luftës, dhe krejt çka kanë ndërtuar me shumë djerës, me shumë mund, në këto 23 vite, për një moment u ka shkuar me ujin, u a ka marr uji. Kam taku një fermeri cili kishte pula, i kishte bler me shumë mund, me ndimin e familjarve, sa për të mbetë gjallë këtu, nuk po flasim për biznismena, as për milionera, po flasim për ekonomi familjare. Kishte humbur çdo gjë. Një familje tjetër në Tushil, po sa kishim ble me shumë djerës dhe mund disa pajisje për zdruktari. Dhe ende pa rritë që të fillojnë punën, kishin humbur çdo gjë. Rëfimet të ngjashme ka shumë, e po ka mësues, ka bujq që nuk kanë as ujë për të pi, as dru për të ngrohur, as kushtet më elementare dhe më bazike dhe adin qka. Kur i takonim, në thonin, bol që keni ardhë. Ne kemi obligim, edhe ne që jemi në opozit, e posaçërisht qeveria, që urgentisht, ata me gjithatë dolem pastaj në teren, ne kemi po kryeministri Kurti diçka më aktiv, krahasu edhe zonja Osmani, dolin mbrëmje dikur, në një farë mënyre shkuan dhe ata. Shumë mirë që kanë shku, mirë po shkuarja e tyre atje erdhi si rezultati presionit publik. Si do që të jetë, mirë që kanë shkuar, mirë po ata kanë... Nësë se nuk të shkonin fare, është pak e ashtë për të besuar. Po, nuk e di, mirë po, ne poam një heshtje totale, e thash me një shpejtësi maramendze reagohet për zhvillime prej Zelandës Re, deri në Kore, e ju dash shumë kohë që të reagojnë për një situatë shumë të randë dhe thënë drejtën të paparë në Kosovë, në shumë dekada. Edhe këto janë... Vjetrit që thënë se së mbajnë mend të këtë ndodhur diçka tjilë, për 10 minuta me marruj i krejtë. Apo më shpejt? Edhe më shpejt. Kishte zona kur ujë në një masë madhe, kishte depërtuar me shpejtësit madhe. Dhe gjo, shqyqër, pikës pari që nuk kemi humbje në jetë. Edhe kjo ka ardhë kogja shumë edhe si rezultati solidaritetit. Edhe i një vetmohimi, do thoja, nga zyrtarët e shumë të komunal në Skënderaj, në Mitrovicë, në Istogë, në Klinë, cilë e kanë vu jetën e tyre në rrezik që të shpëtojnë banorët e zonave të rezikuara. Kemi po dhe FSK-në në teren. Kemi po arre dhe FSK-në në teren, kështu që po shpresoj që më e keqja ka kaluar, edhepse nuk ka përfunduar asgjë, unë sot isha në kontakt me shumë zyrtuar atje dhe duket se reshjet nuk kanë përfunduar, reshjet kanë vazhduar sot, edhe sot ndonë se me një intensitet më të ullët. Me gjithatë, qeveria duhet urgentisht që të alokoj fundet për të sanuar dëmet e mdha që janë shkaktuar në këto komuna, qoftë në infrastruktur. Dhe të bënitire për një ndim nga nivellit qëndror që të te kaluat. Është e pa mundur që të përbalohet vetëm nga bugjeti komunal. Duhet të ketë një ndërhyrje të shpejt, të menjëhershme nga ana e institucioneve qëndrore të Republikës Kosovës. Po ashtu, Dren, më lejo që të falenderoj shumë burra e gra të cilët në mënyrë me vullnet
dhe me iniciativ të tyre kanë ndërmuar iniciativa hapa për të dalë në ndim, për të shprehur solidaritet. Shumë interesant në momente si kjo, si këto, në këto momente të dhimbjes ma dhe na delën pah edhe ky shpirti solidar. Kështu që një falenderim i madh për gjithë gratë dhe burrat që kanë shprehur vullnet që me atë çfarë kanë të ndihmojnë familjet e prekura në këto zonë. Por me për ta përmbyll këtë pjesë, pasi e that edhe çështjen që duhet niveli qendror me këto akuza, mos po i kontriboni thën ndryshe asaj ndarjes që gjithmonë luftohet që mos të jetë. Duke e thënë se dhe këta janë qytetarë të Republikës Sonë janë dhe ata. Drejnë, këto nuk janë akuza, këto janë fakte. Unë nuk po bëj akuza, unë po bëj thirje. Unë po bëj thirje që institucionet e Republikës së Kosovës